Zëri i Kulturës, një seri podcastesh nga Media Amfora. Përshëndetje dëgjues të Medias Amfora. Në këtë seri të podcasteve Zëri i Kulturës, do të jemi me Dorina Xheraj Subashi, pedagoge në Departamentin e Turizmit në Universitetin Aleksandër Mojsiu. Por sot do diskutojmë mbi një nismë që shkon për te universitetit dhe që lidhet me trashëgiminë kulturore materiale. Muze Lab është themeluar nga Dorina në fillim të vitit 2021 dhe synon zhvillimin e aktivizimin e të rinjve dhe komunitetit me kulturën. Përshëndetje Dorina, faleminderit që jeni bërë pjesë e Amforës. Përshëndetje të gjithëve, faleminderit për ftesën. Ne uroj suksese në këtë nismë. Faleminderit. Dorina, së pari duam të kuptojmë nëse Muze Lab përfaqëson një muze klasik apo synon të kthehet edhe në një laborator kreativ. Në fakt, ideja e Muze Lab këtë ka në thelb të tij ndryshimin e mendësisë të përfshirë jo vetëm individet me kulturën, por që t'i bëjë pikërisht individet protagonist dhe aktor pjesëmarrës në përfshirje me kulturën. Kështu që ideja e Muze Lab shkon në këtë kontekst, pra të qenurit një mjedis ndërveprues, i cili sigurisht përmes elementeve të ndryshme synon të ndërthur kreativitetin dhe aktivizimin e individëve. A mendoni se një hapësirë muzeale me karakter kreativ bëhet edhe një shkëndi për gjeneruar idetet të rinjtë rreth artit, trashëgimis kulturore, apo qoftë edhe ndërmarrjen e aksioneve komunitare nga ata vetë? Është e vërtet, në fakt, ne kemi kuptuar që në fillimet tona, megjithse duhet thënë që nuk është e thjeshtë për të dalë në konkluzione, aq më tepër në një kohë të shkurtër që ne jemi themeluar, por gjithsesi kemi kuptuar që shoqëria, individët, komuniteti kanë nevojë për elemente të tjera, kanë nevojë për ambiente të cilat i bëjnë ata të dalin nga koha, nga rutina e tyre e përditshme, nga monotonia që shpeshherë jetët e gjithsecilit rrethohen. Dhe hapjen e Muze Lab kuptuam që njerëzit pikërisht këtë ishin në pritje, si të thuash, prej kohësh për t'u angazhuar me ambientet tona. Kështu që patjetër që ne në thelb tonën kemi të ndërthurjen sa të kreativitetit, sa të arteve, sa të arteve të aplikuara, pse jo, edhe elemente të tjera dhe përfshirjen e fushave të tjera si edukimi dhe ky është në fakt ky ka qenë dhe misioni i Muze Lab për të bërë pikërisht një shkëndi e për të nxitur komunitetin, për ta bërë komunitetin bashkëshoqërues të punës sonë dhe për të qenë përfshirë dhe sugjerues, pse jo, në aktivizime të ndryshme, në ide të ndryshme të cilat mund të bashkërendohen së bashku me ne dhe të japim një formë tjetër kulturës. Kjo është shumë interesante dhe duhet të ka nevojë për ambiente të tilla, se thua se temi ky është ambienti i parë si një qendër kreative për të rinjt, që ka marrë dhe emrin Muze Lab, do të thon si një laborator, muzeu, çfarë nuk kupton, çfarë përfaqëson. Në fakt ne përpara se të vendosim se cilë do të ishte emri ose në çfarë do të përfaqësohej ideja jonë, Muze Lab në është një akronim dhe është përfaqëson, le të themi, në terma më të plot, përfaqëson një qendër për zhvillimin e muzeve, trashëgimisë dhe kulturës, dhe pikërisht ato prapashtesën lab si një laborator ku të gjithë këto elemente të këtyre fushave, siç është muzeologjia, trashëgimia dhe kulturore, marrin jetë dhe formohen, dhe formohen, si thuaç, në një alternativë tjetër, në një formë tjetër, në një mundësi tjetër, ku pikërisht angazhimi i vetë qytetarëve bën atë që, pra një laborator njerëzor ku le të themi pikërisht këto elemente të kulturës bashkërendohen me njëra tjetrën.
Të rina, cilat kanë qenë objektet më të spikatura që janë ekspozuar në Muze Lab dhe kanë sjellë edhe copa për shembull nga e shkuara jonë? Në fakt, Muze Lab ka një vitrinë brenda ambienteve të tij. Dhe kjo vitrinë që ne kemi është e përbërë nga objekte nga më të ndryshme, objekte të cilat marrin një kontekstualizim tjetër dhe marrin dhe një kuptim të ri brenda vitrinës. Në të vërtetë, brenda objekte të cilat ne kemi aty janë të ndryshme. Sigurisht, unë nuk do të spikasja një objekt vetëm, sepse në të vërtetë objektet të bashkërënduar me objektet e tjera marrin kuptime të ndryshme. Kështu që ne jemi përpjekur që të organizojmë vitrinën tonë me një ide, apo le të themi me fjalë kyçe të cilat nxisin të tjerët për një reflektim. Dhe tematikat e ndryshme mund të jenë variojnë nga nostalgjia, memoria, nga diversiteti kulturor, le të themi të bashkuara apo të përfaqësuara apo të lidhura, le të themi, me objektet të vendosura në vitrinë, marrin kuptime të ndryshme. Kështu që ne kemi disa veshje të etnografisë shqiptare, po kemi dhe objekte të cilat vijnë nga kultura e tjera dhe bashkë me to jemi përpjekur që të japim një narrativ këti kuptimi që ne duam të nxisim tek individë, pra të kuptojmë se si diversiteti kulturor është kaq pranë nesh dhe si mund të diskutojmë rreth këtij. Ideja është që objektet të bëhen protagoniste për të folur rreth konteksteve të ndryshme. Dhe kjo e bën të ndryshme vitrinën e Muze Lab, sepse nuk ka një histori, por janë larmishmëri historisht njerëzore të cilat kur ndërthuren aty marrin kuptime të tjera, zhvillojnë tek individi që i qëndron përballë emocione ose rikthime pas në nostalgji e kështu me radhë. Pra është një laborator mendimesh që i rrethon këto objekte dhe nuk ka vetëm një histori, por janë histori të ndryshme. Po, dhe këto na çojnë në njëjën tonë të shkuarës, pra muzet le të themi kanë dhe këtë lloj rëndësie që na ndihmojnë për njëjën e të kaluarës sonë dhe të historisë. Po, pa diskutim, në thelbë, misioni muzeve ai është pra që t'i bëj të nxisë shoqërinë, të reflektoj, të jetë protagoniste e përballjes me të shkuarën. Pastaj format me të cilat një muze përpiqet që t'ua bëj këtë lexim të historisë apo këtë kuptim të historisë, sigurisht që kanë forma nga më të ndryshmet, sa mund të jenë interaktive, mund të jenë format të tjera që muzeet mund të jenë standard dhe nuk e kanë të vështirë që ta bëjnë këtë kalimin apo ta përfshin shoqërinë, por në thelb sigurisht që çdo objekt brenda këtë narrativ sjell, pra përballje me të shkuarën apo dhe me të ardhmen, pse jo, përmes një objekti edhe mund të flitet për çështje nga më të shumta, nga rreziqet që shoqëria ka përmes shkatërimit të trashëgimisë apo le të themi rreziqet që ndryshimet klimatike ndikojnë tek kultura apo tek monumentet e kulturës apo dhe vetë objektet. Pra, le të themi është një larmishmëri diskutimesh me të cilat lidhen. Kthehemi pak tek muzeet në Shqipëri. A mendoni se ata kanë kryesisht karakter ekspozues, duke mbetur pra vetëm në këtë stad, pa vijuar me misionin për të nxitur reflektimin e shoqërisë? Kjo është një pyetje sa e vështirë, aq edhe e lehtë për të përgjigjur, por gjithsesi brenda saj le të themi që nuk ka një përgjigje përfundimtare. Unë nuk do doja që të jepja një përgjigje përfundimtare se si janë sot muzeet në Shqipëri. Ka pasur përpjekje, dhe ka përpjekje për të ndryshuar, për të vitet e fundit për hir të vërtetës duket dukshëm kjo përpjekje
qoftë me krijimin e muzeve të rinj, qoftë me mënyrën e muzealizimit të objekteve të vendosura, qoftë me përpjekje sigurisht të stafeve të muzeve për të kthyer interesin, le të themi, e rikthimit të shoqërisë drejt ambienteve të kulturës siç janë muzet. Dhe në këtë pikë unë do të thoja që sigurisht që ka hapa përpara që janë bërë. Por nga ana tjetër, nuk mund të mos themi që ka muze të tjerë të cilët vuajnë ende problematika nga më të ndryshme, kanë nevojë për të rikrijuar, kanë nevojë për të riparë, le të themi, qoftë në elementet ekspozimi, qoftë në rishikimin e narrativës brenda të interpretimit, gjithashtu kanë nevojë për mbrojtje dhe konservim të objekteve brenda. Dhe kjo është një dualizim, le të themi, midis progresit që kanë disa muze dhe qëndrimit pas të disa të tjerëve. Pra nuk po shkon në mënyrë paralele e gjitha kjo. Sigurisht ka dhe nevojat financiare janë ndoshta një ose vështirësitë financiare mund të jetë një ndër arsyet sepse jo të gjithë muzet shkojnë paralel me rishikimin. Por që sigurisht ka nevoj pa tjetër, të gjithë turistët ka nevoj të shohin, të vizitojnë një vetëm muzet, por të arrin të kuptojnë për mes muzeve historinë, pra duhet të gjejnë mënyrat për ta bërë më të prekshme historinë dhe për të nxitur ndërveprimin dhe kureshtin e turistëve për të kuptuar më shumë rreth historisë së Shqipërisë. Ju jeni edhe pedagoge, dhe jeni edhe në kontakt vazhdueshëm gjatë kohës me studentë. Si i shikoni të rinj, sa të lidhur janë ata sot në muzeun? Është vërtet, faleminderit që ju e bëni këtë pyetje, sepse është një ndër dilemat që unë shpesh herë ja bëj vetes dhe ja shtroj që ku duhet edhe sa na duhet, pra sa kohë na duhet ne të cilët merremi me sa me edukimin edhe nga ana tjetër dhe me studimet. Dhe duhet ta themi që ka nevojë shumë, të rinjt ka nevojë që të shtyhen apo të orientohen, le të themi, drejt kulturës dhe të përfshihen sigurisht drejt kulturës, jo vetëm për të gjalluar këto institucione, pra ne nuk duhet të kemi vizitueshmëri të muzeve vetëm në sezonet turistike dhe jo vetëm nga turistët e huaj, por duhet që të ketë 365 ditë alternativa që vetë muzet duhet t'ua ofrojnë qytetarve, duhet të arrinë të shkojnë tek brezat e rinj, të kapin interesin e tyre ose të prekin ato interesa që të rinjt kanë përmes ekspozitave të ndryshme apo përmes tematikave të caktuara ku le të themi zgjohet ai interesi i të rinjve. Kështu që ka një vështirësi, le të themi, nuk është i prekshëm nga të gjithë qytetarët. Ne përpiqemi në vazhdimësi tonën që pikërisht të sjellim këtë frym apo tua bëjmë të kuptojnë që një individ i cili nuk është i kulturuar në thelb, atëherë nuk është dhe një individ i cili është po aq protagonist në shoqëri, sepse në fundit ka mangësi edhe të njohurive të tjera. Muzet për këtë janë në fundit që të shtojnë njohurit të shoqërisë. Kështu që ka një rrugë, ka një të përpjekje të madhe për të bërë. Por është një punë vazhdueshme, le të themi. Ju keni ekspozuar edhe objekte nga koleksionet personale. A vjen ende shoqëria jonë të ruaj me fanatizëm apo të koleksionojë objekte me një domethënie simbolike? Faleminderit për shtrimin e pyetjes. Edhe dalim në tjetër temë, në fakt që është pjesë integruese e problematikave që edhe muzeet ndeshin në fakt. Ne kemi nisur formimin e vitrinës së Muze Lab
duke e pasqyruar atë me objekte që vijnë nga individët. Dhe në fakt është pak e vështirë për të kërkuar apo për të nxitur individët të cilët koleksionojnë për hir të vërtetës, që në fakt ne nuk duam që të kemi dhurime për hir të vërtetës, sepse kemi menduar një rishikim të marrëdhënies që ne duam të kemi me individët, me komunitetin. Ne duam që të hapim një dritare tjetër duke krijuar një marrëdhënie huadhënieje me objektet. Dhe mendoj që kjo mund tjetë një përshtatshmëri dhe një besim, po ashtu që duhet jetë i dyanshëm i koleksionistëve që janë fanatik, dhe këtë duhet ta themi, për koleksionet që disponojnë, dhe po ashtu për huadhënien e tyre në ambiente të tjera kulturore, siç është muzeu. Dhe në fakt kemi një marrëdhënie mjaft interesante, do ta themi, me koleksionistë ndryshëm të cilët kanë qenë janë ofruar apo janë të gatshëm që kundrejt asaj sigurimit të objekteve të tyre në mënyrën më fanatike, patjetër, sepse janë objekte që ata kanë koleksionuar prej kohësh, të mund ti sjellin dhe të mund të krijojnë me to, pra, në vazhdimsinë e ekspozitave të ndryshme dhe përmes tyre pastaj edhe tematikave të caktuara. Kështu që është një përpjekje e vazhdueshme jona, po nga ana tjetër unë vëreh në këtë përpjekje që ka mjaft individë të cilët kanë një marrëdhënie shumë të afërt me koleksionimin. Dhe është gjë e mirë që këta koleksionistë kanë koleksionuar objekte të cilat mund të kishin përfunduar, të dëmtuar apo të shkatëruar nga ana tjetër, dhe çfarë do të kishin pastaj për të diskutuar dhe për të njohur nga historia apo periudhat e ndryshme historike. Kështu që ne kemi vënë re që edhe në Durrës në fakt ka koleksionistë të ndryshëm dhe jemi në marrëdhënie mjaft pozitive me ata koleksionistë kurdo herë që ne kemi rishikim të vitrinës sonë. Do me thënë ka njerës që koleksionojnë. Ka njerës, ka dhe të rinjë të cilët koleksionojnë, edhe ndë njerë koleksionizmi është shumë që diqëm, sepse nuk është, jo do mos dëshmërisht janë objekte historike, po ndë njerës të koleksionojnë, edhe ne, madje tematika të dishme, ne kemi parë se si koleksionizmi shkon prek geografinë, pra prek edhe fusha të tjera për të kuptuar se si ai rrugton përmes edhe fushave të tjera. Kështu që po, ka dhe të rinjë të cilat koleksionojnë. Dorina, deri më tani folëm për atë se çfarë përfaqëson MuzeLab. Për ta bërë pak më konkrete dhe për dëgjuesit tan, a mundemi që të vizitojmë bashkë ambientet kryesore të muzeut dhe të shpjegojmë përmbajtjen e tyre? Patjetër, mund të vizitojmë ambientet e MuzeLab dhe nërkodhja për bajtjen që ajo ka. Këtëherë, MuzeLab është, si që po thoja pak më herët, përmban brënda kësaj dhome, këti ambienti, një vitrinë brënda së cilës janë të ekspozuara objekte të ndryshme. Unë do të vijoja me vitrinën e parë, brenda të cilës ne kemi përfshirë elementet, kemi ndërthurur objektet dhe bashkë me to edhe tematika të ndryshme. Për shembull, kemi vendosur objektet dhe kemi përfshirë fjalë kyçe si një reflektim mbi atë se çfarë është evoluimi i teknologjisë, i medias, pse jo, sepse kemi objekte si kundër janë radio dhe përmes radiove ne kuptojmë, shkojmë edhe tek nostalgjia, po prekim edhe mohimin e të drejtës së individit në periudhën e komunizmit për të qenë të informuar. Pra, le të themi në vetvete, këto objekte, radio të ndryshme apo stereot që kemi të vendosura apo diset të ndryshme bëjnë këtë lloj reflektimi qoftë të evoluimit se si muzika është përcillej, por edhe format e ndryshme me të cilat individët e dëgjonin, por nga ana tjetër, këto objekte pra reflektojnë edhe këto tema të paqë të rëndësishme.
Ndërkohë që në vitrinën e dytë ne kemi vendosur objekte të ndryshme, apo kemi bërë një ndërthurje të objekteve ku tema në temat të cilat kemi dëshiruar që të diskutohet janë koha e lirë, dhe këtu sigurisht për ta çuar pas në kohë, kohën e lirë dhe për të bërë reflektime edhe midis kulturave, turizmi, se si ishte turizmi në Shqipëri, le të themi, dhe këtu kemi vendosur elemente se kundër është një libër, kemi një aparat fotografik pikërisht për të kuptuar çfarë ka shkrepur ai aparat fotografik dhe si mund të jetë përdorur në periudhën edhe të diktaturës, po edhe sot, le të themi, si një objekt bashkëshoqërues në udhëtime. Po ashtu kemi edhe objekte të cilat na çojnë tek memoria apo që na bëjnë që të flasim përmes përmes këtyre objekteve, pra të na çojnë tek memoria sociale. Ndërkohë që vitrina tjetër përmban objekte të ndryshme të cilat flasin për diversitetin e kulturës, flasin për tregtin në të njëjtën kohë. Objektet janë vendosur, kemi një mbajtje që mbante, për shembull, është blerë në Itali dhe funksiononte si një element prestigji, po themi, në familjet dursake për vendosjen e cigareve, dhe po sigurisht që nuk është një objekt i prodhuar në Shqipëri, por është një objekt që vjen nga Italia, ndërkohë që kemi objekte të tjera personale, të cilat vijnë nga Greqia, kemi të tjera që vijnë nga Indonezia, kemi objekte të tjera elemente veshjesh, të cilat janë autoktone, janë tona shqiptare. Dhe përmes këtij diskutimi, për asaj narrative vendosjes këtu, ne përpiqemi të kuptojmë një temë po aq të rëndësishme sikundër është marrëdhënia me diversitetin kulturor. Ndërkohë kemi një xhublet të ekspozuar pjesërisht në vitrinë dhe pjesën tjetër në ambientet brenda në sirtare. Në fakt edhe xhubleta është një ndër ikonat me të cilat në fakt shoqëria shqiptare krenohet. Dhe pa diskutim që edhe ne krenohemi që e kemi, dhe në fakt përmes xhubletës pastaj ne diskutojmë edhe për barazinë gjinore, për një temë po aq e rëndësishme sikundër është barazia gjinore dhe patriarkalizmi në fillim të shekullit të 20. Ndërkohë kemi një veshje tjetër e cila në fakt është përdorur në vitet 70 dhe këtu flasim pak për fashion, për modën, se si moda riciklohet, le të themi. Kështu që objektet në të vetën na çojnë sa në një periudhë në një tjetër, por nga ana tjetër, çka është më rëndësishme për ne, nuk është objekti historik, por objekti i cili bën të flas përmes ti dhe përmes sjelljeve njerëzore, përmes mendësive që një shoqëri ka pasur në një kohë. Ndërkohë, në fakt, ideja e Muzelab është që vetë individet të bashkëveprojnë, pra mund të hapim vetë sërtarët dhe kemi të vendosur objekte të ndryshme që janë përdorur në familjet shqiptare. Kemi disa objekte të cilat vinë, kemi disa këmbora, edhe tingujt e këmborës në fakt ndryshon njëra nga tjetra. Sigurisht edhe këtu për të diskutuar pak ose për të folur për jetën, për peizazhin kulturor në Alpet e Shqipërisë. Pastaj pjesë të tjera të objekteve janë të përdorura nga profesione të ndryshme, sikundër janë dentistët. Kështu që le të themi që është një bashkëshoqërim i objekteve të ndryshme. Më tej kemi të ekspozuara disa jelek të përdorur në zonën e Veriut, kryesisht të Shqipërisë, kryesisht të Mirditës, të Zadrimës, por në fakt këtu flasim edhe për mendësitë e shoqërisë. Po ashtu flasim pak për estetikën e objekteve, flasim çka është më rëndësishme edhe për industrinë krijuese.
se si le të themi simbolikat të caktuara marrin hovë dhe krijohen në industrinë krijuese dhe sa mundet që kjo industri sa mundet le të themi objektet bëhen shëmbulltyr për të rigjeneruar industrinë krijuese dhe si mund ta përdorim atë në trashëgimi kulturore. Super, këto është njësë një thesar, do më thënë ka shumë thesar, e? Po, është një, janë diskutimet të cilat, janë objektet të cilat në ndisin diskutimet të ndryshme, kështu që, pa tjetër që, po, në fakt, ndërkohë këtu kemi disa torba, janë quajtur në fakt prej materialit të lesht, dhe po ashtu me të gjitha elementet etnografike, shqiptare që sot gjërësisht në fakt janë kthyer edhe në prodhimet të turizmit rikrijues. Dhe më tej kemi objekte të cilat vinë nga zona e Zadrimës. Po i kanë sjellë vetë njerëzit. Po, një pjesë e tyre po i kanë sjellë vetë, një pjesë i kemi të disponueshme nga koleksionet që janë të muzelab vetë. Çka është e rëndësishme që ne diskutojmë për këto objekte zadrimore është pikërisht simbolikat kur ja bëjmë dije turistëve të cilët vinë, ne këtu flasim për mbi ateizmin, për një dramë sociale të viteve 60, ku gjithë Shqipëria u rikthye si vendi i parë në botë ligjërisht me kushtetut ateist. Dhe këtë ne përpiqemi ta sjellim përmes veshjes dhe i bëjmë të reflektojmë individët se si në fakt simbolika e kryqit është e dukshme tek veshjet e Zadrimës. Kjo është një ndër ato jelekët e lesht ku në fakt gratë zadrimore e kanë edhe tomatit edhe mirëditës në fakt me qëllim i kanë prodhuar për të fshehur kryqin përmes qëndistarisë që i kanë të vijuar në këto veshje dhe po të vihet re në fakt ndoshta në sy të lirë duhet një sy edhe kritik për ta parë që në fakt edhe ne këtu i nxisim që vetë personat të kuptojnë, të realizojnë, të kuptojnë dhe ku është kryqi. Në fakt kryqi duket në pjesë të ndryshme të, pra është një kryqi fshehur përmes çepjes artistike. Dhe në fakt ideja është jo vetëm paraqitja e kryqit, por që të flasim për çështjet e tjera. Ndërkohë, pjesa e poshtme vijon me pjesën e mbetur të setit të veshjes me xhublet. Le të themi që këto janë disa prej objekteve që ne disponojmë, kemi dhe të tjera, por ende nuk i kemi hapur dhe duam që ti hapim her pas here të kemi një diversitet të vazhdueshëm, le të themi. Pa ka interes nga turist? Kemi pasur mjaft turistë të cilët kanë ardhur, sigurisht ne jemi zyrtarisht themeluar në janar të vitit 2021 dhe për ne është kënaqësi që kemi arritur që vetë me forcat tona, sepse ne jemi me vetë financim deri më tani, dhe kemi arritur që të bëjmë përpara, çojmë përpara këtë lloj iniciative, kemi përfshirë komunitetin, kemi bërë ekspozita, kemi bërë le të themi aktivitete edukative. Kemi thritur koleksionistë, por kemi bërë tematika, kemi zhvilluar tematika nga më të ndryshme dhe kemi kuptuar që njerëzit janë totalisht të dashuruar, le të themi, pas kësaj iniciative dhe na kanë përkrahur gjatë gjithë kohës. Është mjaft interesante, do unë kur kam ardhur këtu për herë të parë kam qenë e befasuar nga gjitha vepra që këtu janë ekspozuar dhe është një punë goxha e madhe dhe që ju bëni bashkë edhe me komunitetin që angazhohet. Dorina, për ta përmbyllur, keni ndonjë mesazh, ndonjë thirrje që i bënë gjithë dëgjuesve tani? Në fakt të thirrja ime do të ishte kjo që bashkëpunoni me ne. Muzelab është i hapur për aktivizimin qytetar, për aktivizimin e të rinjve. Ne duajmë që të rinjtë aktivizohen, të gjejnë tek Muzelab një alternativë qoftë të kalimit të kohës së tyre të lirë,
por cilësore, sepse e rëndësishme është që vërtet të kemi një kohë cilësore edhe kur kalojmë kohën e lirë me njëri tjetrin. Kështu që unë falenderoj këdo që na dëgjon që na mbështet gjatë gjithë kohës, sepse kam mjaft të apasionuar, ka dhe mjaft mbështetës bashkëpunëtorë tanë, gjithashtu bashkëthemeluesja ime, po ashtu e cila bashkërendojmë punën tonë. Kemi një grup fantastik bashkëpunëtorësh të brendshëm, por edhe të tjerë të jashtëm të cilët janë në komuniteti që na mbështet me të gjitha nismat tona. Kështu që unë ju falenderoj gjithashtu edhe juve që më bët pjesë të zërit të kulturës, sepse ne duhet të japim zë kulturës dhe një zë të fuqishëm kulturës. Kështu që ju falenderoj. Faleminderit juve Dorina. Unë do ju ftoj gjithë atyre që po na dëgjojnë që Muze Lab mund ta gjeni edhe në Facebook, në Instagram. Dhe në Instagram dhe kështu mund të shikoni edhe thirrje të ardhshme dhe të bëheni pjesë e aktiviteteve dhe ekspozitave. Faleminderit Dorina. Faleminderit Media Amfora për mundësinë. Zëri i kulturës. Një seri podcastesh nga Media Amfora, realizuar me mbështetjen e projektit Media for All, financuar nga Qeveria e Mbretërisë së Bashkuar. Na ndiqni në platformat amfora.al, si edhe në SoundCloud, MixCloud, Google Podcast dhe YouTube.